Horoskopi për ditën e shtunë 25 dhjetor 2021. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian paolofox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe. Dashi, do të jeni në ndikimin negativ të yjeve. Rezikoni që të përfshiheni në polemikat të cilat do të shtrihen në çdo fushë, si në atë të ndjenjave dhe në sektorin profesional. Demi, kjo e premte parashikohet të jetë një periudhë rikuperimi pozitiv për të gjithë sektorët. Duhet të mundoheni të qëndroni larg kritikave lidhur me problemet e mbetura pas ditës. Pinjakët, ndikimi i Saturnit do të vendos në diskutim një sër ekuilibrash të brendshëm në këtë ditë krishtlindjesh. Megjithatë, parashikohet një rikuperim i lehtë në marrëdhëniet personale. Gaforrja, mund të vendosni të përqendroheni në objektivat tuaj personal, duke vendosur në plan të parë dëshirat tuaja. Gjithashtu duhet të mundoheni të largoni njerëz dhe situata negative nga situata juaj. Luani, parashikohet një situatë astrologjike jo shumë e favorshme, pa kënaqësi të shumta të cilat do të jenë të shtrira në të gjithë sektorët e jetës. Virgjëresha, mund të pësoni një rënje të lehtë si pasojë e ndikimit negativ të hënës gjatë ditës, ndërsa nga pikpamja sentimentale mund të ketë rikuperim, intensiteti dhe bashkëpunimi me partnerin. Peshorja, do të ndjeni nevojën për të kthyer në lojë në këtë ditë krishtlindjesh. Në ndikimin e yjeve sfera sentimentale dhe familjare do të shkëlqejnë. Akrepi, ky 25 dhjetor do të jetë i mbushur me pozitivitet dhe fati do të jetë i shtrirë në të gjithë sektorët, si të sferës profesionale dhe asaj sentimentale. Do të mbyllni me sukses disa projekte vërtet të rëndësishme. Shigjetari, kjo e premte do të jetë vërtet pozitive, pavarësisht një sër vështirësish të lidhura me botën profesionale dhe atë të ndjenjave. Në fund të ditës do të ndiheni të lehtësuar. BRICJAPI, do të gjeni një periudhë ideale për realizimin e projekteve të reja në ndikimin pozitiv të yjeve në fushën familjare, sentimentale dhe profesionale. UJORI, kjo ditë nuk do të jetë as pak e favorshme për të lindurit e kësaj shenje. Do të përballeni me një sër kritikash lidhur me veprimet tuaja gjatë javëve të lëna pas. Mundohuni që të përqendroheni më shumë në rikuperimin psikofizik. PESHQIT, mund të lini veten të lirë të përfshiheni sentimentalisht në një eksperiencë të re. Me afrimin e vitit të ri, parashikohen mundësi të shkëlqyera në sferën profesionale.